Shumë shpejt autoriteti rrugor verior do filloj rekonstruksionin e rrugës Bardha i Mes, këtë e tregoj për Star Plus, drejtori Nikolin Detvukaj. Është shpall fitusi i tendrit, megjithatë është një afat ligjor që do të presim nëse do të ketë ankesa nga konkurentët e tjerë në këtë tenderim. Në gjithë afati, sa ditë kalon, sigurisht automatikisht shpallet fitus firma dhe fillon me jerë punimet për ndërtimin e kësaj rrugë, një rrugë që i ka tëna parametrat bashkohor, një rrugë matë mirat që është nërtu në shtetën venit tonë. Ndërko, kjo institucion po punon edhe për përmirësimin e sinjalistikës rrugore dhe shmangjen e dëmtimeve të saj. Besoj që me në bugjetin e ri, edhe drejtëria përgjithshme ka planifiku, edhe ne do të planifikojmë që probleme sinjalistikës do të eliminohen. Ne po studiojmë prapë edhe disa pika të zeza, pika aksidentesh që janë ndoshta edhe për shkaqe, një nga ato shkaqe mund të jetë ndoshta edhe standardit të rrugëve, po i shohim që ne ti korrigjojmë defektet që janë bërë ndër vite, edhe të kena sa më pak pika të rrezikshme në akset tona rrugore. Sinjalistika rrugore është një ndër shkaqet kryesore të aksidenteve në akset tona rrugore, prandaj nevojitet ndërhyrje për përmirësimin e saj, por mbi të gjitha, dënimin e personave të papërgjithshëm që e dëmtojnë sinjalistikën, qoftë kjo horizontale apo vertikale.